Nuk është rast i parë që fermerët e prodhimit të rushit ankohen për mungesën e shitjes këtë vit. Sejt Marcela nga fshati Cëruj e bashkisë Klosit ka afro 3 ton rush, të cilin ende nuk e ka vjedhur nga ardhit. Shkak për këto sipas tij është bërë mungesa e tregut të shitjes. Marcela tregon se ndryshe nga vitet e kaluara, ku prodhimi në shiste ende pa u pjekur, në këtë vit shitja e tij ka qenë zero. Sejt Marcela ka kultivuar në 3 dylim vresh trush të dy variteteve të sheshit të zi dhe tajkës, por për asnjërin për tyre nuk po gjen treg. Edepse ai e ka ofruar këtë rush me 30 lektorin për kilogram, thosë deri tani nuk është interesuar njëri ta blej. Rushi sheshi zi, përdoret kryesisht për verë, por nuk ka patur asnjë interesim nga tregëtarët. Ka 10 vjet që kam bën këtë vresht. Por kemi një defekt se nuk po na shitet, nuk po na hec. Kur e morëm fillim, pa të hecet herë. Tani njerëzit i shumë fishun ato fuqit e vete, kemi mjetë shumë vresh në për zonën këto. Viti parë që nuk e kom shit. Po pra, sa kemi qo në trekti e kanar 24 more, kështu me. Këtë vit u bën rushi bëllë shumësimit, edhe për një kangel. Kam 6 zi dhe tajkë. Tani këtu një 27 reshta. 27 reshta, po tha me funit një kuntal, ka më tepër. Një kuntal, sepse vesh i kësaj, ja sa vi, një kileve një vesh. 3 tonë dhe më tepër mund t'jen. Sepse janë 720 rranjë, hardhi. Asë gjonë nuk kemi shqitur. Kom velion pak të për aki, se s'kom ku ta qëtë tjetër. Edhe, kjo në situata. Me 300 lek, me zgjith. Aje që atë e proqës, nuk i përqe ati, malen mu. Kështu mi thash ati, të këtë pazakam. Pak të ma heqin nga vreshta. Nga anë tjetër, fermeri Sejt Marcela shpre se mëngon pika të grumbullimit me shumic, apo ambjetet frigoriferike, ndërsa ka frikë se rushi do të kalbet në deg. Shteti të nësigurojit prodhimin, ne, se ne kemi bon vetë, me forca tona, po tani s'kemi ku ta qojmë. T'ket në një pikë shqitje, në një grumullim, po tani s'ka. Asë për fërë s'kemi, para shumë vitesh, ku kemi qenë individ, e pëllat e shtetin Klos, që oshim ne, me kuale, me sapetona, u shqit të komplet rushi në Klos, ka qenë ajo punisht Irakis, e ne venës në Klos, tani këtu nuk shqitet mo. Prodhimi i bollshëm i këtij viti ka krijuar një situatë të tillë në sektorin e vreshtarisë, kryesisht tek ata fermerë që nuk e kanë patur tregun e sigurt.